pe se Marseille, se Leo, kështu ashtu vjen e fol me mu Leo, se ka problem se kush e rros Marseille. Po, problema i punën e ti. Po, se s'po kujtosh është çep. Hajt, fol ti, po hajt, hajt, se ti mu tana jetë mu ma len fajn. Ti kajt këto i mëron vish mu ma, kajt i mëron vish mu ma len fajn. Tana jetë vish mu ma len fajn, hajt. Sa me edhe e ka pas mirë me tonë. Po, e ka pas mirë me tonë. Mara, po më në me fol, dhe se. Hajt të fol. Çetsau se nuk u bën omi që ta ka bën. Su bën omi që tra herë tu marrosaj, mu ti su bën omi. Mirë, në rregull apo le të foli. Hajde ta rrosaj ty. Mirë, lem foli. Samedi ka pas mirë me ton. Ti e kune e para që ke ngut Samedin. Okej, po. Edhe Samedi tash zën mu prish me kërkon, po ta lëvish ty. Edhe ka. Do mu prish me kërkan. Po se ajo fejë ti vëm s'mu prish me kërkan. E pse ai po, do mu prish me kërkan? Pse ai, pse të rën me ta pro? E qysh marrun mu prish me njerë përse ta bë bllok ty? Po normal. Kjo lojë ti. Po normal, pse është lojë? Sfida është atë. Mu prishën me ta, ha? Mu prishën me Samedin se ka po bllok ty. Ju ty a ja rrosë Marcelës 3 herë ti shkon i bën muhabet të kënaqesh me ta. Ta bëj pyetje tjetër. Nosesh me ta. Ta bëj pyetje tjetër. Kush më ka bën mu? Ajo. As kimë fol ti kur më me ta? Kur njehet mua? Nuk shkon me fol tash me ta. Çi çi, nesër. A, po nesër do të kanë rreti me Samedin mos pa folje se këtu kemi fol. Ma vogël, ma fol më vogël çfarë? Po ti jo me fol me ku ta mu varros bllok ti shkon i fol aty direkt. Unë ta bunaj pyetje. Edhe tu knohesh me ta. Unë ta bunaj pyetje. A ma ka bë bllok ti? A ma ka bë bllok ti kjo? Imagjinoje. Po, a ma ka bë bllok ti kjo? Po. A s'ki me fol dikur më të mua? S'foli. Kur? S'foli. Po nuk foli pra, po s'foli. Nuk jam unë sigurt te Ole ose ta rrosin gruas tonë edhe ti shkon e fol me ta. Unë sem sigurt te. Po më shaloj. Po. Ti ta rrosin kret me mua e kanë edhe ti apet shkon i ngulesh për mrapa. Kusht ngullet ty, unë nuk shkoj për mrapa, Leo, për mi jo rrasë, hajde fulim bashkë, hajde të knajsa me ty. O, kjo është lojë. Hajde keshë me ty. Po le nejmë se... Njëri, unë e normal që shkoj, unë e shkoj që në prish në me Samedi, përsa ka po blok ty jo, se ta ka zove shumë mirë. Samedi, ma ka zove shumë mirë. Samedi o konë mirë me tonë. Po, ashtë mirë. Zdo në ju prish tjertë, me ta unë e mu prish me ta. Me konë mu prish ti? Po, a the zdo një ojtë nuk kërkosh, zdo në mu për ishme kërkan këto. Se ja bone ti? Po, pse, po, s'po ta kuj me a dhanë, një herë ty ta jep zdo kush, po ty ju me ta jep tre herën. Mos me ndryshua i venin. Mirë rregull. A gjom atë një banor tjetër që ja dha Samedit? Kush e dha? Bllokin, a ja ka dhënë ai kush tjetër? Kush? Ja ka jep Elizabeta. Ë? A ja kthej Elizabetës? Kush e kthej? Samedi. Kur? Në herë. Jo. Ë? Jo. Jo. Se ja kthej. Asherë. Se pova ku ja kthej unë. Kush e ka bllokuar? Ja dha Elizabeta. A ja dha Elizabeta, pse se ja kthej çush ma kthej, çush ma kthej mua di direkt rresht? Se ja dhoshën e Samedit ai ma kthej mua fill. Pse se ja kthej edhe Elizabetës? Kur ja dha Elizabeta? Edhe lek të sanë nëse nuk bon lojna fmive, kështu ma dha këj ma boni kjo, loj. Lojna të fmive po kujton të ja? Nuk dënë me thonë që tashti du të mu prish me ato që ta bë blok, o ti njeri, kështu ta kupta jeti. O ta ba njeri blok, edhe unë me ja bë blok, ose me ma bë mu blok rinesa njerë nuk ngell hotri, Leo. Po me ma bë blok mu rinesa 3-4 herë është bonaj në otë me ta dhe bëha me neva me ta. Edhe si foli. Shku shqip. Edhe nuk i foli. Jo, kjo për çdo kush me gorë. Me ta bo 3-4 herë blok, rresht aty e ka diçka. Pse ti, domethënë mos m'ngel hotri, futja Marseles. Futja Marseles 3-4 herë. Ne ndruaj thu mos ma bë mose. Po jo më të ma bëje mu prapa e blok. S'ka se kam problem. Se të më shkoje burri me të foli me ta, të keshë me ta dhe mu të ma bëje blok ai tani herë. E zgjerosin ai. Ti ishe ti. E ka shef çdo kush. Të sa mirë. Ti ishe mirë ne më. Sa unë s'ka shef. Ti më shoh budall bot. Unë e budalla? Shumë budalla. Unë normal se ti qatë punë këtë, Leo. Unë njëri, ajë ta ka bo blok ti. E mu ma le fajë, pa e zhdo ko, pro, hajtë. Shko, hik, hik, me ta rrej. Ajë marla njëri së mund. Hajtë, shko fën me tonë, kesh me tonë, e mu të marronësin krejtë, hajtë. Je kam ajë. Se që ta e këtë, e këtë mirë, ta na herë të ki posë mirë. Ti ishe budalla? I këtë zëtë dashnoreve dhe ma ki hedhë mu. Ti e budalla një po shumë. Hajtë, pro, dini zëtë edhe frejtës tash, hajtë, knashe me ta. Shuj. Hajt pra, shuj, pra, shuj, shko fali tash hidhe, hi ju mbyll, mbyll sa ty në tash. Ty, se ta kanë fut blok. Ty ju du të në tabu. Po që ashtu e kjeti ves, hi mbyll sa ty nëse ta fusin blok. Që ashtu e kjeti, ta në herët e ke pas.